Ja ku jemi kthyer përsëri, jemi drejt për së drejti këtu në TVN, e si gjithmonë po e nisim me musafirin e dyta, pjesa dytë e emisionit. Me mua këtu afër është Valon Niksi, është sekretari i përgjithshëm i Federatës së Volejbollit të Kosovës. Është hera parë që po diskutojmë volejbollin në studion e 410 me kënaqësi më të madhe unë diskutoj për sportin, sepse i ndihmon mendjes, trupit edhe shoqënisë. Apo jo? Është kënaqësi me të pasë në studio, Valon, faleminderit që je këtu. Për fletën, është kënaqësi edhe për neve. Në shikuesit e TVN-shit me i nda gjitha informacionet e volejbollit dhe sportin e volejbollit në përgjithësi. Do të flasim në përgjithësi ndoshta për zhvillimin e sportit edhe ndoshta edhe pak edhe ndër vite si ka ecë volejbolli në Kosovë. Gjithsesi do të ndalemi pak te federata, si ndrojnë punët tani aty. Patjetër. Mirë, domethënë federata është duke punët janë duke shkuar mirë për momentin, edhe pse ndoshta gjithmonë jemi të pakënaqur me ato që arrim, mirë po është me rëndësi që kemi progres, domethënë, në sportin e volejbollit. Para ca ditësh, domethënë, Ministria e Sportit ka bërë kategorizimin e sporteve, kështu që kemi dalë ndër sportet më të popularizuara në Kosovë, një ndër tri sportet në kategorinë A. Kështu që kjo është një lajm i mirë, jo vetëm për neve si federatë, po besoj edhe për gjithë klubet e volejbollit dhe gjithë adhuruesit e volejbollit në Kosovë. E gjithë kjo është fal punës dhe angazhimit të krerëve të federatës, në këtë rast presidentit Barri Gjinovci, stafit të federatës volejbollit bordit, po gjithsesi një falënderim i madh shkon për gjitha klubet e volejbollit dhe gjithë sportistët që kanë dhënë kontribut që federata e volejbollit jetë në kategorinë A të sporteve. Kështu që me siguri që ne dëshirojmë çdo herë të arrijmë më shumë, mirë po... Si që anje, na gjithmonë jemi të pak nosura, në fund gjithë gjithmonë dëshirojmë e pa vetën gjithmonë të jetë për para, kjo normalisht me sportin. Gjithsesi, po pajtona me atë njën të ndërë, kështu që po besoj që nuk jemi keqë, mirë po gjithmonë ka hapsin që të bëhet edhe më mirë. Po është me rëndësi që mos të bëjmë hapa prapa, unë po besoj që një gjithë të tilë, për vetë faktin... Në kemi edhe tabelën, për cilën vetë që... Sa po folim për kategorizimin e sporteve të ndërës? Ndoshta këtë vit është ma e veçantë për shkak se kategorizimi për herë të parë bëhet nga Ministria e Sportit, ndërsa viteve të kaluara është bërë nga Komiteti Olimpik i Kosovës, edhe pragu për kalim në kategorinë A, për dallim prej vitit të kaluar është kur ka qenë 70 pikë, ndërsa këtë vit është 85 pikë, kështu që ne prapë se prapë kemi arrit me rujt këtë farë pozitën A, kështu që është një lajm i mirë, jo vetëm për neve si federatë, por thash për gjitha adhuruesit e volejbollit dhe gjitha klubet e volejbollit e sidomos sportistët të cilët janë alfa dhe omega për këto arritje. Ky është indikacion për një punë edhe një angazhim ndër vite. Edhe normalisht pa punu nuk ka rezultat, kështu që kjo tregon për një punë të mirë që është duke u mbrenda federatës. Gjithsesi, unë po besoj ndoshta tash kjo i bie që ta lavdojmë vetëm, po ndoshta këtë më mirë kishin me vlerësu sikurt ishin edhe klubet, po për vetë faktin që është një farë barometri që e mat punën e federatave sportive, unë po besoj që jemi duke bo një punë të mirë me gjitha palët e interesit që janë kuadër të federatës volejbollit. Juve keni qenë vetë volejbollist. Po. Edhe njëni për nga ofër, do me thonë, gjithë jeta juaj ka qenë rreth sportit. Gjithsesi, kjo është e mira pikrisht kisha më thonë federatës volejbollit, ndoshta jo në gjitha rastet, po edhe unë edhe presidenti Gjinovci kemi qenë sportist të sportit volejbollit, edhe të beach volley dhe kemi qenë për vite me radhë kampion si në palestër, gjithashtu edhe në beach volley ose në volejboll ndërr. Kështu që për sa afërmi i dim ato brengat e gjithë sportistëve edhe që i kemi pasur edhe ne të kaluamen, po edhe pak a shumë, dhe më thonë, jemi të familiarizu me ato problemet që i kanë volejbolistët dhe volejbolistët, shtu që mundohemi që ato problemet që ne i kemi pasur mos t'i kenë këto generatat e reja. Edhe pse ka dallim, ka gjatë madhë, ndoshta nuk është shumë përliru dhe gjatë kohore, mirë po gjithsesi dallimi, nëse bëjmë një krasim, ka dallime në shumë aspekte. Cilat do t'i kishe vequ, apo do t'i kishe përmendu ndoshta kohën atëherë dhe tani? Qa ka ndryshu? Edhe a për të mirë, a për të keqë?
Po, në disa aspekte për të mirë, ndërsa në disa aspekte edhe për të keq, për shkak se, për shembull, edhe pse po them, nuk është shumë periudhë gjatë, ndoshta po flasim për një periudhë 15 vjeçare, mirë po, në atë kohë, domethënë është bërë shumë më shumë punë vullnetare. Domethënë motivi i trive ka qenë shumë më i madh që të merren jo vetëm me sport, mirë po edhe të arrin rezultate kulminante. Domethënë kanë qenë më të kanë këmbgul që të arrin rezultate. Ndërsa të fatkeqësisht kjo nuk është nuk është kashia e kohëve. Të gjeneratat e reja, edhe pse kanë kushte shumë më të mira dhe kanë mundësi më të mëdha, pse po, kur po flasim për një periudhë 15 vjeçare, ne nuk kemi mund të marrim pjesë në gara ndërkombëtare për shkak se federata në atë punë nuk ka qenë pranuar ndërkombëtarisht. Ndërsa për periudhën që ne po flasim, do të thonë prej mas vitit 3, ne i kemi 3 aktivitete ndërkombëtare me ekipet kombëtare, do të thonë 2 aktivitete me femra të grup mosha U18-U20, për kohën që po flasim, do të thonë gocat, vajzat tona janë Turqi, duke bërë gara në kampionatin evropian, ndërsa vajzat U18 dhe djemt U18 i kanë përfunduar para disa ditëve. Kështu që këtë mundësi nuk e kemi pasur ne si sportistë gjatë kohës sa kemi qenë të marrë në njëra aktive. Ndoshta e kishim bisedë me një kolegë, një gazetar më herët para se më në emision, që sporti e ka atë knasin derisa merresh, derisa lun aktivisht, ndërsa kjo pjesa tjetër është pak a shumë është një përgjegjësi, kisha më thonë, mirë po edhe një lloj ngarkese edhe për neve, mirë po këto e kemi marrë me dëshirën që të kontribuojmë edhe të mësojmë gjeneratave të reja kushte sa më të mira. Unë po besoj që jemi në rrugë të mirë, ndoshta pe përsëris për disa herë, po kjo mbetet shjetë. Pra me fjalë të tjera, më vështirë që nga kjo puna menaxheriale në kuptim. Kjo është shumë më e vështirë. Se ndoshta ka më pak emocione që nuk të jep shumë emocione përveç rastet ku luajm, po emocionet janë ndryshe kur je vetë sportistë, ndryshe që janë fitoren, gjithsesi. Është vetëm një përgjegjësi për ndryshe lojen. Është përgjegjësia, domethënë. Është vetëm te loja në këtë rast. Kjo tjetra ne shpeshher, domethënë gjatë kohës sa prej kohës sa jemi në krye të federatës, domethënë brengat më të mëdha e kemi për detaje të tjera, ndërsa për rezultatin është gjithmonë plan fundit për neve si udhëhes. Gjithsesi që synojmë ta kemi atë, mirë po, sidomos të kaluam tash prej vitit ri e mas, është ndoshta kemi një problematikë më pak vizat, mirë po. Gjithmonë derisa kemi marrë pjesë në një aktivitet ndërkombëtar, jo organizimi, jo udhëtimi, këto janë gjitha brenga të cilat na kanë shkaktuar të lashe, ndoshta që sportistë të rinj, sidomos të gjeneratat e reja nuk i kuptojnë, po deri sa të vijen menaxhim të federatës ose të një klubit. Është vritur duk shumë kohëve të fundit, interesimi i trinjve dhe trejav të meren me shumë nga sportet. Në këtë rast, si qëndron volejbolli? Volejbolli qëndron shumë mirë, kisha me thonë, sidomos në konkurencën e femrave. Kemi mjaft shkolla të volejbollit anëkën të Kosovës, kemi shkolla të volejbollit sidomos në Prishtinë kryeqytet, mirë po pothuajse në gjitha qytetet e Kosovës kemi shkolla të volejbollit. Edhe më tash ndoshta kisha më thonë Prizreni është një prej qyteteve të mëdha që fatkeqësisht nuk ka volejboll, ndërsa nuk di ndonjë qytet tjetër që nuk ka shkollë të volejbollit ose klub të volejbollit edhe që merr pjesë ngara. Kështu që edhe atje jemi duke punuar intensivisht edhe po tentojmë që me gjetë njerëz adekuat që edhe atje të fillojmë me sportin e volejbollit. Ndërsa sa i përket sportit volejbollit tash sidomos në konkurrencën e femrave ka mjaft masovitet. Edhe qëndrojmë mjaft mirë. Ndoshta pak më brengosur është puna e rezultateve, mirë po gjithsesi kur ka masovitet, kur ka kuantitet, prej ati kuantitetit du të ketë në të ardhmen edhe kualitet. Talin edhe gjithsesi. Ndoshta pak më keq qëndrojmë, nuk kisha më thonë më keq, mirë po numri më i vogël i sportistëve është në konkurrencën e meshkujve, mirë po me gjitha ta edhe aty nuk kemi keq, mirë po nëse krasujem, dhe më thonë përqindja më e modhe është e femrave që merën me volejbol. So është jetë zatsia, letimi e një sportisti, e sportiste je, po flasim për gjinin femrore, me qenë se para disa dite kemi pasur edhe pjeston nga Federata Basketbolit edhe janë shprehur që është një shqetësim sa i përket moshës e vajzave. A vjen një moshë ku ato letimi ndoshta shkëputen prej sportit, ndoshta për të kriju familje, ndoshta për arsye tjera, për të ndjekur një karrierë tjetër, që
një farë forme, i bën dëm edhe vetës tyre, për shkak se ato kanë kaluar një kohë shumë gjatë, ju kanë kushtuar mund minuta, djerës, ati sport edhe në fund një farë mënyre stepëna tërhiqen. Tash, nëse marim, mund bëjmë dy krahasime. Karriera sportive në konkurencën e meshkujve dalon, gjithsesi, edhe në sportin e voleybollit, do më thonë, të meshkujt është karriera ma gjatë. Nëse marim nga ona profesionale, kisha më thonë që kjo më varet edhe sa çfarë jete sportive bën një sportist, tu i marë për bazë për gaditjet fizike, nëse është e respekton jetën sportive, i disiplinuar, do më thonë është i disiplinuar, kjo mund qoj, kisha më thonë, deri të mosha 38, eventualisht 40 vjeqare, kur edhe fillon një ramje, mirë po janë disa pozicione në sportin e volejbollit që mund të luaj, për shembull, pozicionin liberos, pozicioni i pasusit, janë pozicione ma specifike që ndoshta i mundsojnë me lujt nga njerë dhe ma shumë, me te kalu, do më thonë, këtë moshën. Dhe shësaj për këtë konkurencës se famën, gjithë se si është ma e shkurt, edhe pse po besoj që në krahasim me sportet tjera kjo e te kalon, janë problematikat e njëta, zakonisht femrat tërheqen për shkak të lëndimeve ose për shkak të martesave të ndryshme ose do më thonë janë ma, nuk kanë konsistencë me vazhdu me sportin, në këtë rast sportin e volejbollit, po gjithsesi është karriera më gjatë. Kemi plot raste kur armat edhe pasi martohen, edhe pasi kanë fëmijë, vazhdojnë të merren me sportin e volejbollit. Kemi mjaft raste në Kosovë, mirë po kjo nuk është vetëm esenca, domethënë arsyeja martesës, po besoj që është edhe çështja financiare që ndikon nëse kanë kushtet mira mjaftueshme financiare, domethënë edhe kjo ndikon, kështu që janë ndoshta duhet të ketë një hulumtim më thellë pse femrat tërhiqen më herët se meshkujt pe jetës sportive. Po kjo pjesa e pjesëmarrjes u përmend më herët që vajzat kanë pak më shumë dëshirë. Po, gjithsesi, kjo është pe numrit edhe të sportistëve, ne dikun ne kemi mbi 2500 sportistë të regjistruar edhe që janë në aktiv, mirë po numri i sportistëve që merren me sportin e volejbollit që të paktën stërviten 3 herë në përshkolla, në për klube të ndryshme, është edhe një herë aq, mirë po jemi duke bërë regjistrimin e tyre, do që tash po folim me përqindje, 65% të sportistëve të përgjithshëm i përkasin femrave, ndërsa 35% i kemi meshkuj. Kjo ndoshta edhe për shkak është arsyeja se sporti i volejbollit si sport ka edhe benefite shëndetësore, sidomos ju preferohet edhe nga mjekët për deformimet e shtyllës kurrizore. Do thonë janë sporti edhe noti. Mirë, po kjo nuk është arsyeja, po për vetë faktin që sporti i volejbollit ndikon pozitivisht, do më thonë, trupin e njëriut, përveç benefiteve tjera, edhe në konstruksionin e trupit, dhe që femrat e shohin si një mundësi, ndoshta edhe që duken ma mirë, e kështu me radhë. Dhe pse nëse marim për nga pamja, shumica e femrat volejbolliste e kanë konstruktin e trupit mjaft bukur në krasim me sportet tjera. Po ado është mi në nëshpu sportet tjera, po kjo është fakt, do më thonë. Po kjo përqindja më e ullët e meshkujve, a nuk është duke punu sa duhet për t'i nxitur meshkujt, apo si qëndron puna? Pse është një numër dukshë ma i vogël? Këtë e marë parasysh në shumicën e sporteve të tjera, është baraz ose thuaj se meshkujt gjithmonë janë? Kjo është problematikë edhe në pështetet të rajonit, gjithsesi edhe të Evropës, në takimet që kemi i diskutojmë këto gjona, se si të rritet për shambull për derisa federata tjera e kanë synim ose qëllim ose strategji qysh me rrit numrin e femrave në sportet caktume, ne kemi strategji qysh me rrit edhe numrin e meshkuj, edhe pse janë disa shtete që ka numrin e barabart, mirë po, kisha me thonë që është sport ma i dashtur për femra, edhe pse disa identifikojnë sport femror, mirë po, nuk kisha me identifiku sportet ashtu, mund tje sport ma i dashtur për femra, edhe normal që ka interesim ma të madhë, disa i identifikojnë sportet ma shumë për meshkuj, kështu që ndështë a kjo është arsyet, pëse e dojnë ma shumë, e shojnë si ma atraktiv, edhe një mundësi ma të mirë për mu duk ma bukur. Volejbollit që një ka pak si baletja, se edhe për baletin më ndohet kështu.
Edhe baletin ndikon, po voleybolli kisha më thonë, është sport më specifik, se disa thonë që nuk është sport i vështirë, mirë po nuk kisha më thonë që është sport mjaft i vështirë dhe mjaft dinamik dhe që kërkon përgatitje të mjaftueshme fizike, përndryshe nuk mund gjithkusht luaj voleybol ose beach volleyball ose volleyball në rrugë që është mjaft i vështirë dhe është sport mjaft atraktiv. Flasim pak për vajzat, meqense për disa po flasim me te pak më herët, ato vetë se ndodhen. Po janë momentalisht në Turqi, duke marrë pjesë në kampionat, në kualifikimet për kampionatin evropian. Domethënë po flasim për kombëtaren U20. Edhe nëse nuk gaboj merret e kanë përfundu ndeshën në konkurrencën në përballje me Turqinë. Fatkesisht kanë psu humbje, mirë po Turqia momentalisht është kampion bote, kështu që për vetë faktin që janë duke marrë pjesë në aktivitet, është një provoj e krijuar e cila me siguri në të ardhmen do të na shërbej, që është qëllimi jonë që në të ardhmen të krijojmë një kombëtare të fortë në konkurrencën e seniorëve. Pra kjo është arsyeja, edhe normal që edhe nesër ose mas nesër do t'i kemë përballje, tash sak nuk po e di, duhet ta shikojmë shortin se pas humbjes me cilën ekip na ka rënë shorti, mirë po kjo është besoj që një mundësi mjaft e mirë për gjitha vajzat e reja që dëshirojnë të merren me volejboll, edhe kjo ndoshta është arsyeja edhe pse është numri më i madh i sportistëve femra, pasi që e shohin si një mundësi që dalin ta promovojnë shtetin e Kosovës, po ta promovojnë edhe veten, edhe një mundësi që ndoshta i ofrohet nëpër një sporti të vizitojnë shumë vende të ndryshme të botës. Tashmë jemi të barabartë me gjitha shtetet e botës, edhe viza u hekën, kështu që kjo është një sfidë që ka qenë për shumë vite, po besoj sfidë edhe kosto mjaft madhe. Do më thonë, para disa ditësh ne e bëm një paralogari dikun 15.000 euro, vetëm viza është dashur për afërsisht të paguim për, kështu që një ose dy aktivitete me këto para që i kemi shpenzu për viza, mund të i organizojmë për grupë mosha të reja ose me pjesëmore në aktivitetet ndryshme. Kështu që është mjaft e mirë së ardhën edhe... Kam pasur edhe një ndeshje për para se... Po, me Rumanin. Edhe me Rumanin kanë humbur, është një specifik të... Unë është pjesë e lojës, gjithësësi, nuk është e mirë së ardhën. Gjithësësi, nuk është e mirë së ardhën. Shkojnë gjanat edhe gjithë shka tjetër, kjo është mase e normalin. Do shta, ne si federat kemi kritika për rezultatet e ndeshe, mirë po, në volejbol nuk ka baraz, dhe do shta humbje, po është një specifik e sportit volejbolit. Se neve nuk na ofrohet mundësia për shembull që ti marrim talent shqiptar që janë nëpër Evropë, sikur që është me sportet tjera. Për ndryshe ka talent, ka lojtarë mjaft në diaspor, që sikur ata kishin mundësi me na prezentu në përmjet kombëtareve, rezultatet kishin me qenë, jam i sigur që ma të mëdhaja se gjitha sportet tjera. Regulat janë të atila që Federata e Ndërkombëtare e Volejbollit i ka disa regula strikte për ndrimin e Federatës të origjinës e nënshtetësisë, kështu që, do më thonë, gjitha rezultatet, gjitha lojtarët këto ndeshe që i zhvillojnë janë 100% të stërvitura dhe të rritura në volejbolin e Kosovës. Ndoshta për momentin janë duke na mungu rezultatet në sportin e volejbolit, mirë po besë që në momentin që të fillojnë, ato nuk kanë me pas ndalën. Teritania, a keni arrit me identifiku ose letemi të kryoni të një strategji se si të përmisohen rezultatet? A është kjo mungese e trajnerve, apo ku që ndronë ndoshta problemi? Keni arrit të identifikoni sa do pak? Një prej faktorve kryesor që kemi identifiku edhe me këto kemi diskutu edhe me shumë ekspert është që mungon puna profesionale në për klube. Të klubet ku ushtrohen apo ku stërvitën? Nuk, me siguri që edhe ndoshta kushtet ku stërvitën klubet, mirë po edhe koha, se unë e ceka dhe merë, dhe më thonë, ne marim ata lojtarë që stërvitën dhe për klube dhe për një periudhë shkurt kohore, ndështë a dhejë, dherën 15 ditë, nuk janë të mjaftueshme që ato të përgaditën mënyrë optimale për me përbalu një superfuqi botnore, si kur që është Turkia, mirë po, kisha me thonë, gjitha shtetet balkanike janë superfuqi në volejbol. Të që ne po mundohemi, dhe më thonë, me identifiku gjithë faktorët, dhe me sigurin në të ardhmen që me bo një strategji
që mos më mungu edhe rezultatet. Nuk qëndrojmë njëtë, për shembull, edhe në sportin e bizvolleyt, aty është që kemi më shumë rezultate, sidomos në arenën ndërkombëtare, kemi kampione ballkanike të grup moshat e reja U22, nën kampion ballkanik, edhe në garat evropiane kemi arritur të klasifikohemi deri në vendin e 13, kështu që nuk është që qëndrojmë keq, po nga njerë për na penalizon ndoshta dhe kjo ndjenja e inferioritetit për ballë shteteve që janë zhvillume. Kështu që edhe kjo është si një lloj pengese për arritjen e rezultatit. Janë mungesë stresi, shtoja edhe disa tjera brenga. E përmende pak më herët që është mungesa e profesionistëve në këtë rast në klubet. Monitorohen këto klube? Si shkon kjo procedurë? Po ne nuk kemi mekanizëm që mi monitoru klubet ose nuk kemi mekanizëm që mi thonë ti nuk mundesh me stërvit. Ndoshta në hartimin e strategjisë që ka qenë tani nga Ministria Sportit, jemi mundu, jo veç federata jonë, po dhe ne që të identifikojmë që të ketë ma shumë kontrol, ndoshta nuk është të quj, po se kush mund të hapë një shkollë të volejbolit. Fatkeqësisht, kjo është u ndodhë edhe në për sport e tjera, që e shohin si mënyrë për me, si biznes, edhe shpesher prind nuk e din se ku i qojnë fëmijët, nuk kanë informacion për atë trener, edhe këta i përdorin në mënyrë mjaft mirë, këto, se e shohin si biznes, edhe për ata ndoshta, edhe kjo është një prej faktorëve. Që ndoshta sikur të kishte një gjysë mekanizmi, nuk po them që mekanizëm, se atëherë ndoshta do të po t'ingloj si shumë autoritar, mirë po të paktën t'i kontrollojmë këto shkolla, do të kishte me qenë mirë. Kush punon me ata fëmijë me vetëdisu prindë, unë edhe prej këtu ju bëj thirrje prindëve. Para se ta dërgojnë fëmijën e tyre në cilën do sport, para prakisht shkojnë të marrin informacione me kush është trener, qysh i trajton, domethënë se kemi shumë shkolla, jo vetëm në sportin e volejbollit, pasi që kam informacion, dhe më thonë, edhe në për sportet të tjera, që është problematika njëtë, që përveç që nuk kanë aftësi ose nuk janë profesional, edhe trajtimi i fëmijëve fatkeqësisht nuk është në nivelin e duhur. Kështu që unë kisha bërë fëmijëve, po mendoj prindve thirrje që të kenë kujdes të kush i kontrollon gjitha ato shkolla sportit, të kenë kujdes. Kemi shumë pak kohë, për fund do ta kisha lënë të diskutojmë ndoshta këtë pjesën e kushteve dhe gjithashtu për krahas institucionale, sa i përket federatës. Sa i përket kushteve, është problematik tash e sa vite, tash unë duhet pa tjetër me përmend gjatë kësaj periude, sa kishim sidomos kur janë kushtet atmosferike të ftofta, ne kemi qenë të obliguar që përgatitjet e ekipeve kombëtare të mbahen në palestra të vogla, që pak a shumë janë të paktën të ngrota, pasi që në për palestrat në vaja që i kemi në Kosovë nuk ofrojnë kushte që të kemi përgaditje adekuate, ose janë zëna, kështu që një prej faktorve kryesor, ose që përbollën gjitha sportet, jo veç volejbolli, janë palestrat adekuate. Unë po besoj që institucionet përkatëse, Ministria Sportit, Qeveria, tashmë i kemi edhe lojnat mediterane, mirë, po nuk duhet pritet një periudhë shumë e gjatë, kohore, të investohet në përpalesra, pasi që nuk ka kosto. Kemi një rastin e Macedonisë Veriut, ku kanë ndërtu disa palestra me qindra, edhe këto janë mjaft farvëshme, sidomos që të stërviten grup moshat e reja, pasi që pa kushte optimale, do të mungojnë rezultatet, edhe të rritë nuk do të kenë motiv që të merren me sport. Të pashtu me letemi me... E kështu me radhë. Kështu që kjo është një... Edhe... Kjo është një brengave... Një apel tjetër që... Një brengave kryesore. Saj përket përkrajës, deri me tani, përkraja vazhdimisht ka shkuar rritet, po përkraja bëhet edhe në kuadër të kategorizimit që përmenda më herët. Ne gjithashtu përkraja është, po besoj që është e mirë, po gjithë mundet të jetë edhe më e madhe, pasi që këtë do të krijojë kushte edhe më të mëdha. Tjetër kisha me përmend që ne fal punës që të mirë që kemi bërë si federatë, kemi arritur të ofrojmë sponsor edhe kanë shfaqur interesimin që vetë janë afruar e pasi si brand, kushtimisht po thonë volejbollin, në mënyrë që ta reklamojnë biznesin e tyre. Kemi arritur që para disa ditëve
të nënshkrim kontratë sponsorizimit me Raiffeisen Bank, dhe shtipe përmendi, e cila ka, është bërë pra sponsor general i Federatës Volleyballit, për shka duat i falenderoj, në emër gjithë komunitetit volleyballit, edhe kjo është një mundësi e mirë për gjithë, edhe për neve si federatë, për edhe për gjithë sportistët që kanë mundësi tjera për të garu. Si është të ardhmen e volleyballit në vitet në vazhdim? Unë po besoj që volleyballi ka një të ardhme të ndritur, besoj që me një strategji, pasi që po atjetër që duhet ndërlidhëm tash edhe gjeneratat e reja që i përmenda ma herët, motive, më thonë nuk që përdorin Shqipëris, nuk kanë impenjim, nuk janë këmbgullës në arritjen e rezultateve. Kështu që unë e shohë që volleyballi ka një të ardhme të ndritur, kështu që ju bëj apel gjithë trive dhe trejave, të merën sa ma shumë e sportin e volleyballit, mirë po edhe prindve që t'i dërgojnë sa ma shumë në shkollat volleyballit dhe mos të harrojnë atë thanjen ma herët që paraprakisht shkojnë të bisedojnë me trener, që ofë nevoja ta kontaktojnë edhe federatën të marrin një referencë për shkollat adekuate të volleyballit, pse jo, edhe jam shumë i sigur që volleyballi ka një tarë me të ndritu. E për fund, ndoshta këtë pjesën e federatës sa i përket njohjeve dhe le të themi pjesëmarrjeve në për evente të ndryshme. Sa është e vështirë të arrijet kjo për një vend vogël si Kosova? Edhe pse vendi vogël ne kemi arritur, domethënë për një periudhë të shkurtë tash, u bën disa vite prej vitit 2016 kur jam antarësuar me drejtat plota, mirë po e ke, ne kemi arritur të krijojmë një misi mjaft mirë me shumicën e federatave botërore, kisha më thonë, ndërsa këtë vit kemi pas fatin që të lidhim një urë bashkëpunimi me federatën italiane të volleyballit, e cila është sigurisht federata më e fortë, për ngritjen e kapaciteteve njerëzore, në këtë rast domethënë trajnimin e trajnerëve, menaxherëve të ekipeve kombëtare, fizioterapeutëve në shumë sfera. Kështu që frutet e këtij bashkëpunimi do të fillojmë të korrim gjatë këtij viti, kështu dhe po besoj që kjo është një lajm mjaft i mirë për gjithë adhuruesit e volleyballit. Gjithsesi ne kemi domethënë respekt për gjitha federatave, edhe kemi bashkëpunim mjaft mirë. Kështu që kjo është... Pritet shihet, a? Pritet ndoshta vetëm edhe rezultatet të përmirësohen. Gjithsesi, gjithsesi. Për fund, cili do të ishte rekomandimi juaj? Ndoshta u përmend edhe disa herë, edhe pak më herët për prindrit, po gjithsesi ndoshta edhe për këta që veç janë pjesë e volleyballit. Po, unë mendoj që gjithë ata që merren me sportin e volleyballit duhet që bashkarisht punojmë në drejtim që volleyballin ta shohim në pjedestalin më të lartë. Vetëm me bashkëpunim, dhe më thonë, mund të arrim rezultatet e dëshirushme. Unë nësësi nuk në shgënjej neve si federat, normal që dëshirojmë që rezultatet të arrim, mirë po nuk në shgënjej në këto rezultatet e këtyne trive dhe treve. Këta meritojnë për kraje, pasi që tashme bota virtuale na mundëson që gjitha këto, edhe nëse nga njerë kemi komente negative që po humbin, po leta din edhe ata që bëjnë komente negative që edhe këto lojtare kanë nevoj për kraje, kështu që nuk ne duhet ju apim forcë kur ajo, edhe po besoj që vetë pjesëmarrja në këtë garë është një përvoj edhe largim i asoj ndjenjës të inferioritetit për balë shtetëve, për shkakun sikur që është Rumania, së ndonjëherë ndoshta cilësia nuk është lartë, po kjo ndjenja inferioritetit, kisha më thonë që po ka ndikim edhe në arritjen e rezultateve. Kështu që vetëm me bashkëpunim, edhe me përkrajen e këtyre grupmoshave në përgarat ndërkombëtare, me siguri që edhe rezultatet edhe suksesi nuk do të mungojë. Ndërsa unë do të kisha bashkangjit, për gjithë këta që preken, le të themi, nga këto komentet, komentuesit shkruajnë nga ulësja, nga karita. Ndërsa këta për derisa po lëvizin, po e bëjnë gjithat mund, rezultati ka shumë pak rëndësi. Në rëndësi është që të lëvizim, sepse sportin funditës e thashe dhe në fillim, edhe ashtu po e përmbylli, indimon jo vetëm trupit, mendjes, po gjithashtu edhe shoqërisë. Ishte shumë knajsi që të pata në studio. Faleminderit, ishte knajsi për ne. Shikues dashur, ishim së bashku me Valjonin, biseduam për volejbolin, dërsa da nga dalë kështu i ka arë fundi edhe këti edicioni, më për fund gjithmonë, falinderoj ata që kujdesen për ne, Patos, Avicena, Platforma Telkos dhe Liri, e nga studio 410, gjithmonë duke uru një pazitet kënshme, po besoj që do të dashtoni të shimë